Si Blerim Latifi, si Basri Beka, si unë, si të gjithë shqiptarët, sikur që është me një këngë, vetë Adem Jashari gjaku i Skënderbeut, ti hoxha nuk ke guximin me dalë me thonë se je i kombit Gjergj Kastriot Skënderbeut. Si Blerimi, si Basria kur flasin kanë drejt m'u shqetësu. Haptazi ta ka thonë Basri Beka, jam islamofob se e dua vendin tim. Jo që është kundër besimit në Zotin jo, jo që është kundër besimit islam. Prandaj hoxha reflekto më herët se mjerë ata që shkojnë te Zoti. Te Ilahi me hak të huj, ti je në hakun e Blerim Latifit, në hakun e Basri Bekës.